محمد صلى الله عليه وسلم غيظان يا رسول الله أغيظ بس طول مسلمون يا غيظ ما أجبيه فل ليك أجبيه فل التوت نغمان وي راسيز والله يا بس طول يا نهرني يا رسول الله أبان زينو إيموراليتات مسلموني أجبيه فل ليك اندالوشمه حرام اندالوشمه ndodh ish krejti bjena rante. Tha ja Rasulullah, a gënjen besimtari, unë ngrit në këmë, o skoq, tha vallahi, kur se zi, besimtari nuk rre, nuk gënjen. Ulemaja e kanë thonë këtë punë, dhe kanë thonë, si është e mundë me muslimoni me mjetë bërë, edhe me thonë po mundë me mjetë, si është e mundë me muslimoni me bërë i moralitetë, Po edhe me thonë po mundet, po rrana është pak ma e hodhë se këtë dyja bre. Ja, ja, tha se këtë dyja, si nështë e mundur, tha se e para dhe e dyta, janë dopsi. Janë dopsi, zhënjeri mundet me rrëtë. A mo gënjeshtra, ashtë smundje. Ashtë smundje gënjeshtra. Dhe për këtë arsye, është qujtëm do tëtë munafik a i njeri, do tëtë profetit Muhammed, keni kujdes nga gënjeshtra, se gënjeshtra të dërgoj në punë të liga, dhe punë të liga, ju dërgoj në gjehenem, rupi gënjen një herën të herën, dhe e risa gënjeshtra, ju poma të atina gjëj natyrshme, e Allahu dhul gjelar, për e shetë se kjo nuk atë ndërprej, ju ka për gjëj natyrshme gënjeshtra, e shkrun në fletat e ngritës në libra gënje shtarë këtë njeri. Dhe lejve sët, në thujmë, kështë tive, a të fulë për i me, a mi besu, a mos mi besu, pëse? Se jam su mosa me mas realizimin e fjallëve të tina, a mi besu, a mos mi besu.